Se tu sa po të intereson baba sa në aty e? Aja ma këponi me mu, aja ma përmi e marrë për cigare, tani jo me të pikë, sa shkut me marrë për cigare, përmi e marrë për të përmi. Po si ka ju përmi e do në... Po mo e, gje e pash? Po ju hypi përmi me kush? Kështu, ju me përne, sa e në përmi i këta unke. Po e këm shtrengu. Ka përqafu, mo e do... Me trup. Përmi ke. Po me këm përqafu dhe me trup, a ju përqafu e lipinjë. Ani dhe për ty është lipinjë. Për këtë është e përqafume. A përqaton, po morë... Kur duhen dhe njerë, zëta është atërë. Ani, a moja për qafu të vje marë për e babës u për cigare. Aja të vje marë. Po dhe si vje marë. Për e në Shqiptarije. Ani, aja si vje marë. Për e në Shqiptarije, shak i bon te, më zdi... A, one, unë këmë thonë, unë këmë thonë, vje marë, më përinë në nësëme, a këmë thonë? Ja, po dhe marë e pipu... Unë s'këmë thonë... Me citin rënd të tranurë. Ajë të marë e ti s'ki ku më kapë, se të thamë vërtitën, ftyrat paloj. Paloj, dang. Fake është për mua. Fake-i? Jo, sigur ti nuk kërkush të fake. A dhja thashin? Ani, në regullë, unë e të thashin shtyrë. Edhe kjo, kjo ka di... Ja, si ka. Unë e të hirë s'ke është thashin fake. Ti erdhe, unale, bane stopin të autobuzin edhe te... Ti je fake, po duke shumë fake, edhe ece. Po dhe, se e pote një bisek, ku e konsideruva si... Nuk është bisekja. Ma herët i fulli dishka që. Nuk bo mi muha betë. Nuk barë, ta shëmë rapa, nëse dhe me full me mu. Zdu me full me tyre. Po ma sëmë kuj fake, po me shumë lafe. Po pse ti me full me mu e? Ti në shën lafe. Se ti po ndërhysh, do debat me mu e ti... Ti mos në shën lafe, se ma bane mu. Ti mos në shën lafe me ardhme. Kur du shën lafe. Edhe ti parë mu, jë shumë fake. Jo, ta shëmë rapa, kam ardhme, tu afru. Natën e mirë faker, natën e mirë kuj alet. Wow, mirë. Nishtë të kam Kaderi mu e, ma bani kaderi. Unë përsa që i halkuja tonë ku e nësi Lumbard Saliu. Kaderi ma bani tani mu e, për Lumbard. Po, pi Lumbard dhe ishën gjithë shka për një apër njëve se për ju vëdhenë. Kaderi tani ma bani mu e, faktur të vitë ma bani mu e, se ti për bën masajë në djembe. Nuk kapë për djenë se ti të ku mu kapë. A, së në tjanë fëllë. Po, po, i tha, i tha, e ajo për veti ka bu masajë azimit. Azimit. I ka bo asë masaj azemi në krye, ku i ka posë migrene. E, ka bo masaj, ka bo masaj. Ka bo masaj, krye, i ka bo. Ani, nuk ju lever një banjë. Pra më nëjë, ditën e dytë, kër i ka dhonë kryet, i ka dhim kryet azemit, migrene ka posë. Pa, edhe ordit ishte të i dhim shpina, dhe kja ja fërkaj se i dhim të shpina, qakja. Edhe blerandë se i dhim të shpina, edhe ordit, edhe kërë posë. Po, fix, pra, i ka dhim. I ka dhim. I ka dhim, ti kanë thonë, jo në A ty po do një mukap, se s'kemi ku mukap tjetë. Olba, ti jeni njerë... Jo, Lumbard, s'pu du me full me ty, mo. Ani, unë e fulli kur du. S'pu du me full me ty, mo. Ti jeni njerë që gjdo herë je pendimin kur fulli me Blerana, kur fulli me Santion, kur fulli me Bucin, gjithë monja njës... Prej ditës treqë që jam këtu, e kam thonë, edhe m'ka dollë, për ditë e ma shumë aty m'dollë se si... Kjo gruja se këta është të mi me pometau. Kjo gruja se këta është të mi me pometau. Kjo gruja se këta është të mi me pometau. Kjo gruja se këta është të mi me pometau. Se vidit, s'ka nevoj me ta bo kërkush. A zemi ka thonë për të mi me ta, s'ka nevoj me ta bo kërkush. S'ka nevoj me zirë kush, jash vidit, jash vidit. Kjo qika, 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 Kotër, Blerando 5, grupi hienave. Shka, ju jeni grupi hienave. Ju jeni grupi hienave. Grupa jo për vërtetë. A ju shtina më nëzirë, qëre, bravo, hajtë. Hajtë rëmi shuplok, pas. Hej, qëre, ju jeni grupi hienave. Shërni me kop, me hongër njërin gjallë. Jo, shërni me hongër njërin gjallë. Tyre e në barë dhe ka dalë në dritë. Tyre e në barë dhe ka dalë në dritë. Tyre e në bardhë ka dalë në dritë. Tyre e në bardhë ka dalë në dritë. Renja të kanë, kam të shkurta, kam të shkurta, kam të shkurta.